kanë kundështuar masat e fundit të qeverisë së Kosovës, e cila ndër të tjera parashet që qytetarët që hyjnë nga jashtë në Kosovë duhet të paraqesin dëshminë për vaksinën e tretë. Ka pasur pra reagime dhe pas pak do të lidhemi drejt për drejt me kryetarët e këtyre dy komunave të banuara me shqiptarë, natyresht, por fillimisht do të ndjekim kryetituj të edicionit orës 17. Debati nxehet në kuvend lidhur me shtrejtimin e propozuar të rrymës. Opozita gjithë fajin ja hedh qeverisë për këtë situatë. Qytetarët e Kuksit dhe ata të Luginës së Preshevës kundërshtojnë mendimin e qeverisë që përcakton se ata që hyjnë në Kosovë duhet pasur 3 vaksina. Shefja e grupit parlamentar të VV-së e përjashton mundësinë e mbajtjes së zgjedhjeve serbe në Kosovë. Beogradi mund t'i organizojë ato nëpërmjet zyrës ndërlidhëse. Ambasadat e shteteve perëndimore kanë nisur largimin e familjarëve të diplomatëve nga Ukraina, ngjallin frikse po ofron momenti i pushtimit rus. Kundërshtime për shtrejtimin e rrymës kanë shprehur deputetët e opozitës gjatë seancës së jashtëzakonshme të Kuvendit të Kosovës lidhur me çështjen të përshkruar me debat të zëshëm. Kryetari i LDK-s Lumir Abdigjiku ka kritikuar qeverinë për mohimin e krizës dhe reagimin e vonshëm ndaj saj. Shefi grupit parlamentar të PDK-s Abelard Tahiri u ka bërë thirrje grupeve parlamentare që ta votojnë rezolutën që ia pamundson ZRE-s rritjen e çmimit. Derisa thirrjen e seancës nga opozita Tahiri ka cilësuar si papërgjithshmëri të kryeministrit. Deputeti i PDK-s Ferhat Shala ia ka kujtuar kryeministrit Kurti se e ka në dorë pushtetin absolut për të vepruar, derisa i bëri thirrje që të heqë dorë nga, siç ka thënë, retorika boshe për 20 vjetet e kaluar. Debati është përshkuar më pas nga një përplasje midis shefit të grupit parlamentar të AAK-s Besnik Tahiri dhe kryetarit të kuvendit Glau Konjufca rreth çështjes së rrymës në veri. Ministrja e Ekonomisë Artane Rizvanolli në deklarimin e saj para Kuvendit të Kosovës ka thënë se në situatën në cilën ndodhet vendi, ekzistojnë vetëm dy opsione, reduktime të ashpra ose rritje të tarifave. Ajo ka sqaruar se me subvencionimin prej 75 milion eurove do të parandalohet edhe rritja e çmimeve nga bizneset. Varësia jo nga importi nuk ka qenë aq problem, derisa kemi importuar 6 cent në kilovat ormir, po si vjet e kemi importuar me 15 cent. Jemi shteti më i varfër në Evropë, por prodhuesit nuk na pyesin për këtë. Janë rrethana të papara më parë. Është thënë që do të rriten çmimet e gjitha produkteve, sepse po rriten çmimet për bizneset. Pas subvencionimit nuk ka arsye për të menduar për që të ketë rritje të çmimeve, ka deklaruar Rizvanolli. Mëtej ajo shtoi se qeveria nuk e ka mundësinë për të refuzuar kërkesën apo propozimin për një nga një institucioni pavarur si që është ZRE-ja. Me, të cilën mund të jemë duke kryer një çështje kyçe e cila... Ish kryetari i LDK-s Isa Mustafa ka thënë se vetë kompania gjermane Bilfinger nuk ka qenë interesuar të rindërtoj Kosovën A. Është vërtet se në takimin tim si kryeministër me kancelarën Merkel më 30 qëshor 2015, ndër çështjet e rëndësishme, kancelarja shtoi edhe rindërtimin e Kosovës A përmes firmës Bilfinger. Unë shpreha gatishmërinë e plotë që të zhvillojmë këtë projekt. Me angazhimin e kancelarës, të njëjtën ditë në orët e mbrëmjes kemi organizuar takime përfaqësuesit e kompanisë në Berlin. Kemi kërkuar nga ta të konkretizojmë propozimin e tyre, koston e investimit, kapacitetin dhe burimet e financimit, ka thënë Mustafa. Si pas ti, përfaqësuesit e kompanisë gjermane u zotuan se do ta informonin brenda 15 ditësh, por nuk i informuan asnjëherë, edhe me gjithë insistimin e vazhdueshëm të kabinetit të tij.
Këtë ditë u dha lajmi se është rikthyer